Spitali i Kavajës binjakëzohet me Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi me qëllim shtimin e shërbimeve të munguara për popullsinë e zonës. Drejtuesja e Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi, Silvana Bala, tha ndër të tjera se tashmë në Spitalin e Kavajës do të kryhet dhe operacione të llojeve të ndryshme, ndërkohë që do të funksionojë për herë të parë dhe shërbimi i klinikës së riabilitimit, fizioterapia për pacientët me probleme motore, probleme pulmonare e të tjerë. Spitalit Kavaj shtohet për herë të parë klinika e riabilitimit. Çfarë do të nënkuptojmë me këtë klinik? Në këtë klinik do të shtrohen të sëmurë të cilët kanë deficite motore dhe për këtë arsye është ngritur një kabinet i kinezoterapisë, i fizioterapisë, i cili do jetë rehabilitus në dëmtimet motorike të këtyre. Ndërkohë, ne kemi të somur kronik pulmonar, të cilët normalisht do hospitalizohen për kinezoterapin pulmonare, gjë e cila ka shumë vlerë për riaftësimin pulmonar të tyre. Kjo është një strukturë e re, një strukturë e cila është rehabilituar dhe është hapur mbas 8 viteve, është shërbimi i kirurgjisë, i reanimacionit dhe i sallës operatore. Jemi bërë gati tashmë për të filluar punën për çdo rast kirurgjikal që do ketë kjo popullsi. Ministre e Shëndetësisë Albana Kociu, e cila vizitoi paraditën e sotme këtë spital, bëri me dije se mjekët e Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi do të shërbejnë edhe në Spitalin e Kavajës, duke shtuar se qytetarët e Kavajës dhe Rogozhinës do të përfitojnë nga eksperjenca e mjekëve të kualifikuar të këtij spitali. Kështu do të krijohen qendra të kualifikuara rajonale që do të shtrihen në të gjithë vendin, deklaroi ministra. Kemi një strukturë të re menaxhimi, një spital rajonal i cili do të ketë në fokus të tij shërbimin pranë qytetarit, pranë vendbanimit. Janë qytetarët e zonës së Kavajës edhe të Rogozhinës, të cilët gjithashtu do të mund të përfitojnë nga eksperjenca dhe ekspertiza e kualifikuar e mjekëve profesionistë në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi. Krijojmë kështu qendra rajonale, të cilat do të jenë tashmë një model i ri menaxhimi spitalor dhe do të shtrihen në të gjithë vendin, duke i dhënë mundësinë kështu jo vetëm profesionalizmit të mjekëve të qytetit të Tiranës apo të mjekëve që kemi në struktura spitalore universitare, por në ndërkohë duke bërë të mundur që të kemi më shumë profesionistë edhe në sektor të tjerë, siç janë strukturat spitalore bashkiake, siç janë strukturat spitalore rajonale dhe në rastin konkret dhe spitali i Kavajës. Në qendrën spitalore rajonale Shefqet Ndroqi, Njësia Kavaj, parashikohet që të kryhet dhe praktika e studentëve të mjekësisë dhe specializimi i mjekëve, shtimi i shërbimeve dhe sjellja e mjekëve të specializuar nga Tirana, pritet të shërbejë dhe një numri të madh turistësh gjatë sezonit veror, vizitat e të cilëve kanë qenë të shumta vitin e kaluar.